Edi Ramës i bëjnë sy xixa nga ky veprim i Elisës. Elisa Spiropali vjen akuzat ndaj presidentit të Republikës duke i quajtur atë babaxhikja, por më tepër se sa lufta e saj me Metën, vëmendjen sot e ka marrë reagimi Ramës ndaj përgjigjes së varëse së tij ndaj kreut të shtetit. Rama ka reaguar duke i bërë sy xixa prej përgjigjes së Spiropalit, çka tregon se ka kënaqur shumë. Ja dhe reagimi Spiropalit. Nga lartësia e maleve ku thot se po ngjitet me çelebiun e tij, babaxhikja lëshoi dje një tjetër krisëm nga dy feku presidencial. Me një fjalor të katandisur, si mos më keq, ai qelloi mbi shumicën e opozitës parlamentare. Ai na kujtoi se nuk kemi më president, por në vend të presidentit ka mbetur një karikaturë e vet Ilir Metës. Për kthimin në parlament të ndryshimeve të kodit penal nuk habitemi. Nuk kemi si presim ndjeshmëri nga babaxhikja për hurin në stadiume, sigurinë ushqimore, bllokimin e akseve rrugore të veprave, vjedhjen e pronësisë intelektuale, dëmtimin e zonave të mbrojtura për mjekët, policët apo zyrtarët e goditur për shkak të detyrës. Kur votojmë shtrëngimin e litarit të ligjit kundër dhunës në sport apo dhunuesve në tërësi, nuk kemi çpresim tjetër nga babaxhikja i zjarrit të kërcënimeve ndaj zgjedhjeve, i dekreteve Molotov për stabilizim të vendit, i fjalimeve halucinante kundër ambasadës amerikane dhe delegacionit të BE-s në Shqipëri. Qeni kthyer në manar në krahët e tij, tifozët skocez të kthyer në elektorat në sytë e tij, tërmeti apokaliptik i kthyer në qendrim zyrtar me vulën e tij dhe ngjitja majmaleve projektuar si karshillok krishnikësh ndaj botës mbar. Në mendjen e tij flasin qartë që presidenti na ka lënë. Ka mbetur vetëm hija dhe vula e babaxhikes në presidencë, prej ku çeta e tij mbledhur grusht në dritën e hënës, pret tërmetin dhe urdhrat nga mali për të shkrepur dy fekun.